Në 24 orët e fundit janë kryer 1278 testime, nga të cilat 284 kanë rezultuar pozitiv. Pavarësisht përpjekjes së mjekëve, kanë ndruar jetë 7 persona, duke shënuar numrin më të lartë të viktimave në 24 orë që nga fillimi i pandemisë. Kështu numri jetëve të humbura ka shkuar në 487. COVID-19 ka shënuar një numër të lartë të vdekjesh ditën e sotme me plot 7 persona. Në 24 orët e fundit janë shënuar 284 raste të reja nga 1278 testime në total. Ndërkohë, në spital janë shtruar 285 persona në dy spitalet COVID-19. Statistikat e 27 tetor 2020, raste të reja ditore 284, të shëruar në 24 orë 103 persona, të shtruar në spitale 285 pacient, humbje jete në 24 orë 7 persona, testime ditore 1278, testime totale 119607, raste pozitive 19729, raste të shëruara 10808, raste aktive 8434, humbje jete 487.